Përshëndetje dhe mirëseerdhët në këtë episod special të Stem Espresso. Sot kam kënaqësinë që për këtë episod të kem bashkëmoderuese Matilda Kila. Përshëndetje, përshëndetje, faleminderit që më ftesën. Kënaqësia ime. Siç është bërë traditë tashmë, çdo vit të martën e dytë të tetorit me rrjetin e grave shqiptare në Stem dhe të tjerë kolegë të ekosistemit, ne organizojmë një aktivitet ose një tjetër për të kremtuar punën që gratë shqiptare bëjnë në Stem. Kjo duke e tërë një ide në asaj që fa ka bërë Ada Lovelace, si që është dhe matematikane, ka qënë një nga matematikanet më të mira, po edhe një quet ajo që konsiderohet programusja e parë. Muaj të torë, si që mund të adin shumë vajza dhe meshku gjithashtu, është një muaj veçanë, sepse i dedikohet ndërgjegjësimit rreth kancerit të gjirit dhe pikërisht në këtë episod të Stem Espresso do t'i dedikojmë hapësirën atyre femrave që luftojnë çdo ditë dhe përkrahin dhe gratë të tjera për të gjetur një kurë dhe për të ecur në shkencë për të marrë përgjigje për këtë lloj problematike. A shkenca, teknologjia dhe matematika tradicionalisht në të gjithë botën konsiderohen si fusha mashkullore. Paragjykime mbi pjesëmarrjen e grave në shkencë mbi zotrojnë kudo në botë dhe kjo vështirëson rrugëtimin e vajzave në këtë fushë. Por modelet e mira shfaqen gjithmonë edhe më shumë në diskursin publik dhe ajo çfarë ne tentojmë të bëjmë me Stem Espresso është pikërisht kjo. Sot kemi një nga këto modele shumë të mira, është Kleida Mati, aktualisht është onkologi në Departamentin e Studimeve Klinike dhe Zhvillimit të Parënave të Reja pranë Institutit Onkologjik të Shtetit Jugore dhe lidhet me ne live nga Zvicra. Përshëndetje Gota, përshëndetje si jeni. Përshëndetje Kleida. Ti ke studiuar mjekësi në Universitetin e Varshavës në Poloni dhe më pas ke bërë gjithashtu specializimin pranë Spitalit Ushtarak për Onkologji Klinike. Spitalit Nën Tereza. Nën Tereza, po, ndjes. A mund të na përmendësh se cilat kanë qenë disa nga sfidat e tua gjatë kësaj periudhe gjithashtu në një arritje? Arritja është që kam përfunduar. Ndërsa sfida, me të drejtën, janë të ndryshme. Sfidat si studente janë ndryshe dhe sfidat gjatë specializimit janë krejtë ndryshe. E para sepse gjatë studimeve, të themi sfidat kanë të bëjnë më shumë me kanalizimin e njohurive, me lëndët e reja, pra me provime që ti duhet të qëndroje mbrapa gjithë aty fluksit të madh që mjekësia e ka të njohur këtë gjë. Por mbi të gjitha, mua më dashur ta bëj këtë gjë në polonisht, dhe polonishtja nuk është një gjuhë e lehtë, kështu që më dashur të mësoj njëherë polonishtën dhe pastaj të gjitha këto lëndët ti mësoj në polonisht. Që kjo ka qenë besoj sfida më e madhe që është reflektuar ndjeshëm, sidomos në vitet e para të studimeve të mia. Megjithatë mendoj që më ka kalitur shumë mirë, procesarisht të mësosh një gjuhë të tillë të vështirë, të padëgjuar më përpara, sigurisht që ka dhe benefitet e veta, le të themi. Ndërsa pastaj për sa i përket specializimit në Shqipëri, unë le të themi vija nga një mjedis ndryshe. Dhe gjitha një mjedis ndryshe, në disa anë shumë herë më të mirë nga i që lash, dhe në disa anë të tjera, jo dhe ashtë të mirë, si që prisja. Me thënë drejtën kam suar shumë, gjatë qëndrimit në tim në specializim aty pranë qëndrës dalore universitare Nën Tereza, përshkak edhe të faktit që ajo është qëndra e vetme në Shqipëri e kompletuar dhe fluksi pacientve ishte i ati niveli sa unë mendoj që asë në qëndra të tjera në Europë nuk do kisha arritur të shikoja shumë lojshmërin e rasteve që kemi pasur mundësi që të shohim aty. Por nga anë tjetër, nisë edhe kjo pjesa e dramës, sepse Shqipëria ka mungesat teksuara përsa i përket diagnostikimit, trajtimit dhe të gjitha këto pastaj sigurisht e rëndonin situatën pothuajse për ditë kishte situata dramatike në të cilat po ndoshta po të kisha praktikuar në ndonjë vend tjetër të Evropës nuk do isha përballur me to. Megjithatë edhe ato nga ana tjetër të bëjnë të kuptosh se gjërat që kanë vërtet rëndësi
Dhe dhe, kështu që gjithmonë duhet të përpiqesh të shohësh pak të mundat të anën pozitive, çfarë mund të marrësh më të mirë nga çdo situatë, po sigurisht. Kleida, ti e përmendet disi këtë pjesën e diferencave mes vendeve, por nëse kthehemi vetëm tek ambientet akademike, cilat janë a ke vënë re ti ndryshime mes Polonisë dhe Shqipërisë dhe mbi të gjitha a ke vënë ndryshime në lidhje me mënyrën apo parajgjykimet se si shihen gratë në shkencë? Më fal vetëm një gjë, ju lutem të gjitha atyre që më ndjekin dhe më shkruajnë mua në WhatsApp, mos e bëni më se jam nëpërmjet telefonit live. Atëherë përse për këtë pjesës akademike, sigurisht që ka pas ndryshime. Me thënë të drejtën, duke sigur në përgjithësi pjesa akademike merri më seriozisht në Poloni sesa në Shqipëri dhe për këtë më vjen me të vërtetë shumë keq. Një ndër arsyet se unë kam zgjedhur onkologjinë në fakt ishte pjesa e fushës kërkimore, gjë të cilën unë nuk arrita ta gjeja në Shqipëri dhe për këtë arsye kam kërkuar edhe vende të tjera për ta ndjekur të pasionin tim. Ndërsa për sa i përket diskriminimeve gjinore, do thoja që në Shqipëri nuk janë aq evidente saç ishin të paktën në Poloni dhe saç i shoh këtu. E them këtë për një arsye ndoshta shumë pragmatike, numri i grave në mjekësi është shumë më i lartë se i burrave në Shqipëri. Pra praktikisht në programin tonë të specializimit kanë qenë vetëm dy çuna, ndërkohë që gjithë pjesa tjetër ishin vajza dhe në përgjithësi në fakultetin e mjekësisë tashmë shumica është pra janë gocat gjithë ato që mjekët e ardhshme të Shqipërisë. Dhe hierarkia, domethënë nëse shohim nivelin hierarkik në Shqipëri ç'është e vërteta nuk ka diferenca gjinore për sa i përket hierarkisë. Unë do thash problemi kryesor në Shqipëri nuk është diferenca gjinore por nepotizmi. Më besoni që nuk ka fare lidhje këtu në këtë pikë. Nëse është një vajzë apo është një djalë në Shqipëri po flasim. Ndërsa për sa i përket ambienteve të tjera akademike, siç për shembull ishte në Poloni apo siç e shoh edhe këtu, e shoh që diskriminimi gjinor është pak më i ndjeshëm, duke qenë se këtu nuk kam nepotizëm të paktën kjo. Nga ana tjetër vjet re një diferencë e tillë që është e lehtë, sigurisht prapë meritokracia është mbizotron, por ka një tendencë, le të themi që ka një tendencë. Ndërsa për sa i përket praktikës së pra puna e përditshme klinike, ndoshta në marrëdhënie me pacientin kjo vjet re më shumë në Shqipëri të paktën, sepse për shembull nuk e di, domethënë kjo është një çështje pak më shumë tradicionale tek ne, duket sikur burrat kanë më shumë aftësi se gratë dhe pacientët kur shohin që është doktoresha dhe nuk është doktori, jenë pak edhe nuk e pëshejnë pare këtë gjë. Kështu që, ose për shembull kur jemi në konsulta që ka një doktor dhe një doktoresh, doktori është doktorin, ndërsa doktoresha është goca. Tjetër nuk. Dhe kjo ndodh jo vetëm nga burrat, kjo ndodh nga gratë, pra është e njëjta gjë. Pra grave doktoresha ju drejtojnë me emër ose goca, ndërsa burrave doktorit. Pra do të thonë diskriminimi vjen nga shoqëria, sesa nga. Kam përshtypjen se vjen nga shoqëria. Ndërsa për sa i përket pastaj hierarkisë apo çështjeve të tjera, të cilat kanë të bëjnë me promovimin në punë apo gjërat e ngjashme, mendoj që nuk ka diskriminim gjinor në të paktën në ambientin e mjekësisë, unë nuk e kam bërë këtë gjë. Që shumë gjë mirë. Shpresojmë që të vazhdojmë. Po, thashë se ai problemi tjetër, Matilda. Nuk është okay, ndërtuar meritokracia nga ana tjetër. Le ti marrim një gjë. Është për të ardhur keq, por të paktën le të themi për sa i përket barazisë gjinore nuk është një fushë, paktë në atë fushë nuk e shohim si problem. Pavarësisht se është një problem tjetër akoma ndoshta më i madh, fushë si është nepotizmi. Që ndoshta po të ndryshej nepotizmi, do dilte kjo pjesa e diferencës gjinore. Nuk do ta dim shumë shpejt, kështu që do presim ta. Kleda, do na përmendësh pak arsyeën pse zgjodhet pikërisht onkologjinë?
Unë e te ka ndoshta pak më përpara dhe thash që ishte pjesa e, e kërkimeve shkencore, po, unë gjithmonë kam qenë shumë e fascinuar me këtë gjë. Dhe onkologjia është një ndër fushat e të cilat po zhvillohet me, me ritme, me të vërtet shumë të shpejta, dhe kjo falë studimeve shkencore. Ndërsa, arsye të tjera janë që gjithmonë më zhdukur një sfidë, me të drejtën edhe... Por dukur sikur vërtet është fusha në të cilën mund të bëj një mund të bëhet një diferencë. Dhe një po, dhe këto kanë qenë fakt ato. Kanë qenë sigurisht edhe raste të veçanta të cilat un gjatë fakultetit kur kam bërë lëndën e onkologjisë, kanë qenë raste të veçanta të cilat më kanë goditur me të vërtet shumë edhe realisht e kam mbajtur mendin aty për shumë gjatë dhe këto janë gjëra të cilat të ndryshojnë le të themi atë drejtimin të ndaj interesat e tua. Gjë që unë kur jam futur në mjekësi, asnjëherë se kam pas menduar me të drejtën onkologjinë, por sigurisht interesat gjatë rrugës ndryshuan. Eksperienca jote profesionale fillon në vitin 2012, ku ke punuar si mjekë e përgjithshme, ke dhënë mësim, pasaj vijon specializimin dhe prej vitit 2015 ke punuar si onkologi klinike, në qendrën spitalore në Universitetin në Tereza, në spitalin rajonal në Florës, pastaj në një spital privat në Tiranë. Ndërkohë, e përmendëm në fillim kur të prezantuam që tashmë janë tashuar pranë Institutit Onkologjik të Zvicrës Jugore. Po. Mund të na thuash vetëm çfarë bën? Po, po, patjetër. Ju lutem. Dhe si që ndodh gjithmonë në për live apo në për zoome, kur ke fëmijë të vegjël rreth e rrotull, siç ka Kleida në këtë moment, duhet të shkëputesh për pak kohë. Por ne jemi të mirë që jemi në zyrë dhe Matilda emergjencat i zili me telefon. Do më falni, po Imbir ka telefonin në dorë dhe i kishte shkruar shumë herë dhe në kohë duke dërguar emoji jo të përshtatshme. Okay. Ja, kjo është një ndër sfidat gjinore të cilat është për të folur, pra, mama do të kujdesesh edhe për një atje një sy këtu. Po ska dikto japi ngjyra më të bukura këtyre bashkëbisedimeve. Në çfarë konsiston angazhimi yt me pranë institutit? Pranë institutit këtu, po apo. Atëherë ideja është që unë si fillim kam ardhur për një specializim 6 mujor, i cili ka të bëjë me marrjen e eksperiencës të zhvillimit të studimeve klinike, duke qenë se studimet klinike në Shqipëri janë pothuajse inekzistente. Dëshira ime është që të zhvillohet diçka, të aktivizohet diçka në Shqipëri në këtë drejtim. Dhe përpjekjet e mia kanë qenë të vazhdueshme, me të drejtën tani kam parë një dritje jeshile të cilat mund të sjellin diçka të tillë në Shqipëri dhe sigurisht më duhet praktika, njohjet, lidhjet e duhura për ta bërë të gjë dhe kjo është e themi si një urlise e dëshirave të mia me çka mund të vim më mbrapa. Instituti ku ndodhem merr dhe me zhvillimin e barnave të reja që do të thotë ka studime klinike që nga faza 1, faza 2 e pastaj faza 3 që janë më të thjeshta, le të themi, studime që mund të bëhen në qendra të ndryshme. Sigurisht kjo është një eksperiencë shumë e gjerë që un po e përfitoj dhe shpresoj që vërtet të kem mundësinë ta zhvilloj të njëjtën gjë në Shqipëri. Do ishte vërtet fantastike. Do ishte vërtet fantastike sepse nëse ka vende të cilat realisht kanë nevojë për zhvillimin e studimeve klinike janë vendet që ndodhen në zhvillim. Kjo për disa arsye, për akses ndaj testeve diagnostikuese, për akses ndaj barnave të reja të cilat vende si Shqipëria nuk kanë në fakt mundësi që të sigurojnë pacientëve të tyre. Por me anë të këtyre studimeve klinike, këto mund të jenë barna të cilat janë lehtësisht të aksesueshme, sepse paguhen nga sponsor, nga firma farmaceutike të cilat duan të testojnë ndoshta gjërat si për shembull safety, efektet anësore të barnave që si do qoftë pacienti do t'i kishte edhe nëse do të duhej t'ia rimbursonte shteti medikamentin ose nëse do ta kishte bler do ta kishte bler vet. Kështu që për të studiuar krijuesi, ai zhvilluesi i medikamentit, ilaçin, bëhen teste të tilla të cilat janë plotësisht të sigurta, por nga ana tjetër është si themi një win-win, një situatë e cila përfiton edhe ai që krijon medikamentin, por në të njëjtën kohë edhe pacienti.
Ndërkohë edhe një lehtësim i barrës të thosha unë financiare për pacientët, sepse ne gjejmë shumë shpesh raste që lënë Shqipërinë për të kuruar, për të trajtuar jashtë, dhe sidomos në periudha të vështira ku të duhet mbështetje, shumë njerëz gjedhin që të shkojnë në absolutisht, absolutisht ke shumë të drejtë, do e lehtësonte jashtëzakonisht shumë, por nga ana tjetër do rregullonte edhe shumë gjëra të tjera që kanë të bëjnë me infrastrukturën për sa i përket shërbimeve spitalore. Nga ana tjetër, jo vetëm për pacientin, por kjo gjë do të lehtësonte edhe vetë sistemi shëndetësor publik nga barra të tilla, dhe unë akoma sot e kësaj dite jam duke e kërkuar arsyen pse ne në Shqipëri nuk i kemi studimet klinike, dhe nuk po e gjej dot, me thënë të drejtën, nuk di një arsye që na pengon. Nuk i ka ardhur rada. Sepse realisht, do më thënë, janë barnat të cilat jepen pra këtu, ku jam unë në Zvicër, që është një vënd i pasur, ku shërbimet e siguracionit shëndetësor funksionojnë në mënyrë perfekte, dhe prap, barnat paguen nga sponsorët, nga këta të cilët e kanë zhvilluar ilaçin për një kohë shumë të gjatë. Pra vendet të pasura përfitojnë nga këto gjëra. Tani, imagjino se çfarë duhet të bëhet për vendet të cilat nuk kanë mundësi fare të sigurojnë pacientëve këto barna. Ne mendoj që është një mundësi, për mendimin tim është një mundësi e artë, është diçka që nuk duhet lënë. Dhe çdo ditë që po humbet Shqipëria nga kjo gjë është në dëm të pacientëve tanë. Shumë gjë e bukur. Ndërkohë ne kemi edhe një tjetër vajzë shqiptare, Ornelën Ademi, e cila është në EMA, në European Medicines Agency, dhe është duke punuar tani me clinical trials. Vjetë im në grave është shumë i fortë. Pra. Ok, paga shumë e prekëm edhe më herët, por nuk e di në qoftë se gjatë kësaj kohë që je dhe aty, a je duke hasur në një sfid tjetër si një grua onkologe, apo është e një eksperiencë dhe... Jo, me thënë të drejtën, unë jam shumë pak, pra një muaj e pak kam përbëj që jam këtu edhe shumë pak o kjo për të vënë re unë nuancat të kësaj natyre, përsa i përket diskriminimit gjinor. Por në pra duke par hierarkin, shoh që shumica e personave të cilët ndodhen në poste drejtuese të spitalit janë burra nga ana tjetër. Pana. Dhe dominon kjo pjesa e burrave, çka të tregon që diçka këtu edhe mund të ketë në këtë drejtësi. Gjithashtu kjo është komplet është një prezumim, nuk ka fare, nuk ka asnjë gjë konkrete. Por që e shoh që është shumica e tyre janë në poste drejtuese, këtu janë burra. Ne e thamë në fillim të bisedës se sot përveç se do flasim për STEM, do të flasim edhe për kancerin e gjirit, një tentativë për të ndërgjegjësuar dëgjuesit edhe shikuesit për të STEM Espresso. Matilda, ti në vitin 2020 je diagnostikuar me kancer gjiri dhe prej asaj kohe ka has luftës që ti bën të përditshme kundër sëmundjes. Ti bën edhe më ke le të themi vazhdon punon, je nën, je bashkëshorte, je vajzë, motër. Mund të na përshkruash, mund të ndash pak me ne mbi rrugtimin tënd? Po, kam aktualisht rreth nuk jam bërë ende 3 vjet që jam diagnostikuar, në fillim të pandemisë dhe pavarësisht se isha në trajtim, kemi qenë në periudhën që punonim nga shtëpia dhe realisht kam kërkuar vetë edhe pse të gjithë ekipi, të gjithë kolegët, domethënë më kanë nxitur që të merja kohë për veten time, i kam kërkuar që të më përfshin dhe të jem prezente në punë, sepse mendoj që do kishte ndikim dhe siç e tregoi dhe koha, domethënë pati goxha ndikim në shëndetin tim mendor. Doja që jeta të rrite si normalisht, pavarësisht gjendjes shëndetësore të cila nisha dhe duke qenë se ishim nga shtëpia, e kisha edhe më të lehtë, domethënë për ta bërë këtë, sepse kisha edhe ndihmë për vajzën, kështu që mendoj që ishte një vendim i mirë në atë moment, po edhe sot kësaj dite që po bëj rreth 3 vite diagnostikuar, vazhdoj akoma të punoj. Dhe Matilda është digital marketing brand manager. Po, digital content brand manager. Merrem kryesisht me komunikimin në rrjetet sociale dhe digital marketing.
Cila ka qenë pjesa më e vështirë për ty, për diagnozën, po edhe për te diagnozës? Mendoj që pjesa më e vështirë ishte fillimi, pranimi i një sëmundjeje që konsiderohet vdekje prurëse, pranimi i vdekjes si proces, i faktit që ne jemi të gjithë përkohshëm në këtë jetë dhe që mund të lëm pas shumë gjëra që ëndrat mund të ndërpriten atëherë kur ty nuk ta pret pas pak mendja. Dhe pranimi që duhet ta marrësh çdo ditë nga një dhe të bësh më të mirën tënde për aq kohë sa je këtu, sepse nuk i dihet asnjëherë të nesërme sot. U desh pa kohë, por momentin që arrita që ta pranoja, u bë gjithçka pastaj më e lehtë. Ja, mendoj që është një mesazh shumë e rëndësishëm. Që çdo ditë ka rëndësinë të peshën e vet, rendim mbas shumë gjërave dhe harojmë për ditësmërinë. Jetojmë më në të kaluar, në të ardhme, me ëndra, me le të themi pishmangliqe për ato që kanë kaluar, por ajo që ka vërtet rëndësi është e tashmja dhe mundohemi që të marrim më të mirën prej saj. Të dhënat thonë që kanceri i gjirit është shumë i përhapur dhe mes moshave të reja. Kejda, mund të ndash me ne disa të dhëna mbi këtë gjë, sidomos për Shqipërinë, sepse gjithmonë më shumë dëgjojmë për vajzat reja në moshë të cilat diagnostikohen. Atëherë, Orkidea, çështja është që ne nuk kemi të dhëna në Shqipëri. Dhe ky është problemi kryesor për sa i përket epidemiologjisë së kancerit në përgjithësi në Shqipëri. Është folur shumë kohë për një regjistër kanceri kombëtar, ku të mbledheshin të gjitha rastet, numri rasteve në Shqipëri, dhe të publikoheshin dhe ne të kemi mundësi të shikojmë se ku qëndrojmë për sa i përket rasteve të reja me kancer gjiri, statit në cilin ato diagnostikohen. Këto janë plotësisht të dhëna të cilat ne kemi të panjohura. Pra, kjo ka ndikim të jashtëzakonshëm, sepse ne nëse nuk e dim se në çfarë stadi diagnostikohen gratë, nëse ne nuk e dim nëse vin ato si pasojë e një mamografie të bërë rutinë për shkak të një programi depistimi, apo kanë vënë re diçka në gjirin e tyre dhe kanë shkuar, kanë bërë një mamografi apo një eko apo një ekzaminim tjetër dhe janë diagnostikuar më pas, janë gjëra plotësisht të ndryshme, sepse e para na tregon për suksesin që ka programi depistimi në Shqipëri, të cilin ne e kemi plotësisht të panjohur, dhe tjetra na tregon që nuk kemi një sukses për sa i përket programit dhe duhet të punojmë akoma më shumë në këtë drejtim. Kjo është një gjë që ne kemi të panjohur. Unë do të them këtë gjë gjatë kohës që unë kam qenë në Shqipëri dhe nga përditshmëria ime klinike, i numëroj me gishtat e një dorë të themi raste të cilat kanë ardhur si pasojë një kontrolli rutinë të gjirit. Pra kanë bërë, nuk kanë prekur gjë në gjirin e tyre dhe kanë bërë kontrollin rutinë sipas programit të depistimit. Dhe sigurisht është një rast shumë i thjeshtë sepse zgjidhet lehtësisht me kirurgji dhe pastaj me një ndoshta trajtim sistemik më mbrapa që mund të merret për disa vite. Por ngelet këtu dhe para sëmundjes, si për pacientin, po edhe për shëndetin publik, edhe për pacientët nga ana ekonomike, është shumë i ulët në këtë rast. Ndërsa ndryshon plotësisht situata kur vetë pacienti e identifikon një informacion në gjirë dhe pastaj duhet të futet gjithë kalvarit e diagnostikimit të trajtimit më mbrapa. Dhe edhe bara emocionale për pacientin është shumë e madhe, sepse sigurisht prognoza sa vjen edhe ulet me rritjen e stadit. Nga ana tjetër, bara financiare si për pacientin në shumë raste, sepse shumë herë është detyruar të paguajë vetë të gjitha shpenzimet, por edhe për shtetin, kur i ka të mbuluara, bara financiare për shtetin për këta pacientë shumë herë më e lartë. Dhe mjafton një llogari shumë e thjeshtë të bëhet, dhe këto resurse të shkojnë në drejtim të depistimit, pra që të ketë më shumë ndërgjegjësim, të ketë më shumë financim, le të themi, për sa i përket mamografive, kur duhet të kryen ato, apo jo vetëm kaq, edhe në përcaktimin e riskut individual për çdo grua dhe ndoshta inkorporimin e testeve të tjera diagnostikuese të cilat do të ndihmonin në diagnostikimin e hershëm, të gjitha këto janë për mua resurse edhe më të rëndësishme sesa hyrja e barnave të reja, të cilat mund të bëheshin nga ana tjetër me pranimin e studimeve klinike në Shqipëri. Kështu që mendoj që e gjithë kjo politika e menaxhimit të kancerit për mendimin tim është shumë sipërfaqësore dhe realisht kërkon një analizë më të thellë
për të pasur në zemër vërtet të mirën e, e grave shqiptarëve, po të, të gjithë shqiptarëve, sepse tu nuk flasim më vetëm për kancerin e, e gjirit, dhe për të bërë diçka me të vërtet reale për të ndryshuar gjërat në Shqipëri. Shumë faleminderit Klida dhe mbi gjitha për theksin që vë tek, tek mungesa e të dënave dhe mungesa e të dënave që pasaj të qonë në mos sukses apo dështim të politikave publike dhe në rastit të politikave shëndetit publik. Është thelbësisht e rëndësishme. Ne kemi disa të dhëna, unë vetë kam kryer disa të dhëna, kam mbledhur disa të dhëna, por që ato janë të dhëna të mbledhura plot me bias brenda, sa të duash, dhe realisht, pavarësisht se ato janë publikuar, por nuk ka të tjera që mos të publikoheshin ato, pra unë nuk kurse jam krenare për ato çfarë kam publikuar, jo vërtet, se po aq është mundësia për të bërë në Shqipëri, sepse ne nuk kemi akses, unë nuk kam mundësi që të shkoj dhe të kërkoj dhe të them që shiko dua rastet e këtij viti apo të këtij viti, sepse askush nuk më jep. Që unë jam e detyruar të mbledh nëpër kartela, të shkretoj letra të cilat humbasin. Pra e gjithë ky është një proces e paranjerësh që të merr një kohë të jashtëzakonshme. E dyta, mbahet gabime brenda dhe të dhënat që vijnë nga përpunimi i këtyre, pra rezultatet që vijnë nga përpunimi i këtyre të dhënave mund të mos jenë reale. Dhe realisht unë nuk dal dot edhe të them që ky është shpjegimi shteruese, themi në Shqipëri, sepse brenda vetes e di që mund të mos jetë kështu. Megjithatë në disa të dhëna të vogla kam parë që dhe numri që i kam mbledhur vetë, domethënë, edhe numri pacientëve të cilat diagnostikohen në Shqipëri është mosha, më falni, është më e ulët se sa mosha mesatare e grave që diagnostikohen në vende të tjera të perëndimore, le të themi. Kjo mund të jetë për shumë faktor, edhe për faktin që në përgjithësi mosha mesatare në Shqipëri është më e ulët se sa në vende të tjera, por shumë unë këtu e shoh që gratë vijnë në moshën 80 vjeçare, 85 vjeçare, 80 e lartë, madje një pjesë e madhe grave janë në 80 e lartë që vijnë dhe janë depistuar, po flasim këtu në proces depistim, me kancer gjiri dhe trajtohen në vazhdim dhe gratë e reja në përgjithësi nuk i shoh shumë shpesh. Por nga ana tjetër edhe numri i popullsisë këtu me këtë moshë është shumë më i lartë se në Shqipëri. Pra në Shqipëri 80 vjeçare lartë, të cilët depistohen, shkojnë për të bërë mamografinë dhe vinë pastaj me vullnetin e tyre dhe mjeku, është shumë e vështirë të gjesh. Krija ti krasë punës të dhe përdiqme, je dhe oficere shkencore për lege sociale të shkollës evropiane të onkologjisë. Qfar konsiston kjo rol dhe sa e rëndësishëm është komunikimi shkencor mbi këtë gjë? Po, atëre, ideja është kjo, që duke, në momentin që rrjetet sociale u bën shumë trend, në fakt, i rëndësishëm, le të themi, në informim, sigurisht që kjo është rrëzuar edhe nga shoqata të rëndësishme mjekësore. Ndërto është Shkolla Evropiane e Onkologjisë, e cila është një shoqatë ndryshe nga shoqatat e tjera të onkologjisë, për arsye se është edhe historinë e saj e ka shumë bukur sepse është financuar si fillim nga një pacient i cili një pacient shumë i pasur, le të themi, që ishte me kancer prostate dhe ishte keq diagnostikuar, kjo në vitet 70. Ai ishte keq diagnostikuar dhe për shkak se mendonte se kjo ishte për fajt të mjekëve sigurisht, për sa kohë ishte keq diagnostikuar, ai vendosi që një pjesë të mirë të pasurisë së tij t'ia kalonte edukimit të mjekëve. Dhe kështu lindi Shkolla Evropiane e Onkologjisë dhe në fakt në misionin e saj ajo ka vetëm edukimin e onkologëve kudo që ndodhen. Ka një fokus të veçantë për onkologët që ndodhen në vendet e Ballkanit edhe në vendet lindore, sepse sigurisht edhe arritja e informacionit në këto vende është më e vështirë se sa në vendet perëndimore. Dhe kjo Shkolla Evropiane sigurisht donte ta bënte këtë gjë dhe me anë të rrjeteve sociale dhe krijoi këtë departamentin e personave të cilët do merreshin me shpërndarjen e informacioneve shkencore nëpërmjet rrjeteve sociale. Dhe unë jam pjesë e këtij stafi dhe përpiqemi të promovojmë tema të ndryshme të cilat trajtohen në formën e seminareve, sesioneve online, konferencave të ndryshme, gjithmonë duke i mbështetur ato tematika me artikuj të rëndësishëm shkencor,
për të sjellë, le të themi, atë informacionin realisht të besueshëm në rrjetet sociale, sepse në rrjetet sociale mund të gjesh absolutisht gjithçka. Çështja është të dish të filtrosh informacionin dhe ta marrësh atë nga burime të sakta, dhe këtë janë duke u përpjekur të bëjnë tashmë edhe shoqatat mjekësore, shoqatat serioze mjekësore, pra përpiqen që të kapin të trendin e ri të rrjeteve sociale dhe ta sjellin informacionin, pra si thua, e shfrytëzojnë sigurisht këtë burim shpërndarjes së informacionit, çka për mendimin tim është absolutisht shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme, vërtet, dhe sidomos për vendet e Ballkanit. Po. Me gjitha kur keq informimi, dezinformimi, mbizotrojnë. Absolutisht, jam shumë dakord, sidomos në Shqipëri, domethënë marrin zë disa persona edhe disa grupime, le të themi, të cilat vërtet për mendimin tim, jo vetëm që dezinformojnë, por nga ana tjetër shpeshherë ndodh që vonojnë trajtimin, vonojnë diagnostikimin, çka të paktën e pacientëve onkologjik ndikon në mbijetesë absolutisht në mënyrë të drejtë për drejtë. Po, krahas Kleidës, edhe Matilda bën një punë shumë të madhe, që unë do thosha një luftë shumë të rëndësishme kundër padijes dhe mungesës së ndërgjegjësimit mbi kancerin e gjirit. Matilda, pse vendose ta bëje një gjë të tillë? Po, në momentin që unë diagnostikova, duke qenë se isha në një moshë shumë të re, më dukej si një gjë e jashtëzakonshme, mendoja që mund të isha ndër raste shumë të ralla të diagnostikimit me një sëmundje së kancerit gjirit në moshë 30 e pak vjeç, do të them. Dhe e kisha shumë vështirë që gjeja dikë me të cilin të konsultohesha, ta pyesja se çfarë do të thoshte të ishte në kemioterapi apo çfarë do të prisja, sepse dhe me onkologët, duke qenë se janë shumë të ngarkuar dhe kanë skedulin e ditës të mbushur me pacient, nuk është se kanë mjaftueshëm kohë që do të shpjegojnë çdo gjë nga fillimi deri në fund, do të japin një informacion që ata mendojnë që është i mjaftueshëm për një pacient. Një punë kështë shumë pyetje, edhe fillova të kërkoja pak online, edhe fillova të edukohesha, të merra më tepër informacion se çfarë do të thoshte se cila nga fazat e trajtimit me këtë sëmundje, dhe pa shumë vajzat të tjera jashtë vendit, realisht që bënin një punë të jashtëzakonshme dhe mua më kanë ndihmuar jashtë mase, që nga fillimi i diagnozës edhe vazhdojnë akoma të më frymëzojnë edhe të më ndihmojnë për të kuptuar shumë gjëra që akoma unë nuk i di, pavarësisht se kam 3 vjet në terapi. Dhe mendova se ishte e nevojshme edhe për shqiptarët që të kishin një komunitet online ku të bisedonin dhe të ndanin pyetje apo vështirësitë dhe të merrin një opinion, dhe thash, okay, do ta marr përsipër, ta krijoj një faqe. Kisha shumë dyshime realisht në fillim, isha shumë në pikë ta hapja apo jo, po pata dhe mbështetjen e bashort dhe gjithë shoqërisë, të gjithë më nxitën që hape dhe mendoj që është një faqe që të paktën personat që kanë nevojë për atë lloj informacioni dhe atë lloj komuniteti mund të gjejnë një lloj mbështetje dhe pak ngrohtësi dhe pak frymëzim dhe pak shpresë. Që është një gjë shumë e mirë ajo që bën. Ajo, jo vetëm që është një gjë shumë e mirë, dhe Matilda, unë asnjëherë të kam thënë kompliment, se duhet të ta them tani. Por unë mendoj që jo vetëm pacientët, por ajo shërben edhe për njerëz të cilët nuk janë me kancer gjyri dhe duan të informohen dhe bëjnë shumë mirë që të informohen. Por nga ana tjetër, shërben edhe vetë mjekëve. Pra, unë realisht e kam, mua më ka shërbyer në shumë raste ajo faqe e Matildës, sepse shpeshherë, kur e tha dhe Matilda këtë pjesën që minutat janë aq në një konsultë, ti asnjëherë nuk e kupton realisht perceptimin e personit që ke përballë. Sigurisht që ka momente që të bën klik, e kupton dhe ti e kupton vërtet se çfarë është duke kaluar, por ka momente të tjera që ndoshta të shpëtojnë detaje dhe un kam mësuar shumë nga perceptimet, un kam mësuar shumë nga cilat janë pyetjet realisht që kanë njerëzit. Dhe kurse ndonjëherë kur janë përballë mjekut dhe nuk të bëjnë pyetjet vërtet që janë të sinqerta, për shumë arsye fut edhe stigmën këtu në shumë raste, sepse ndonjëherë ndihen paragjykuar, po ndoshta aty kur shprehen pa
pa shumë, le të themi, limite ose pa shumë të shpenguar plotësisht, do thoja. Na shërben edhe ne si, si mjek për, për, për të kuptuar. Realisht se çfarë duhet jemi të ku duhet t'ia vëmë theksin dhe çfarë detajesh do të flasim për. Mendoj që është një sëmundje shumë komplekse dhe prek shumë aspekte të, të jetës së një individi dhe është e pamundur, do të thënë që në një konsult 20 minuta apo gjysmëorë me onkologun ti ti prekësh të gjitha ato gjëra që të të shqetësojnë dhe të shkojnë nëpër mend, kështu që është e nevojshme që të ketë herë pas here edhe nuk e di, do të thënë ndoshta edhe emisione, por është ajo pjesa tjetër që shumica e pacientëve edhe kanë turp të shprehen edhe ndonjëherë nuk duan ta lidhin atë pakënaqësinë ose atë shqetësimin që kanë me figurën e tyre, e kanë më kollaj që të shprehen nëpërmjet një profili që mund të jetë pa emër fare. Dhe it's okay, unë e kuptoj shumë mirë dhe prandaj mendova që duhet që të ishte një një faqe dhe në fakt arsyeja pse e vendosa që ta shfaqja veten sepse mund të kisha zgjedhur edhe të ishte një profil, domethënë pa një figurë, thjesht për për të treguar që kjo mund të ndodhë gjithkujt, mund të ndodhë një person në moshë të re, mund të ndodhë diku tjetër në mosha të ndryshme, nuk ka asnjë lloj kufizimi, nuk zgjedh, është një sëmundje që konsiderohet sëmundja e shekullit dhe nuk duhet kemi turp për të folur për asnjë lloj gjëje që i përket kësaj diagnoze. Patjetër jam plotësisht dakord, nuk do të heq asnjë presje këtë që thot Matilda. Njëkohësisht edhe unë a mendoj që për njerëzit që përveç se marrin informacion është ajo çfarë po thoshte Keita në fillim që ka shumë probleme të depistimit, funksionimit të depistimit, le të themi, dhe njerëzit që me të vërtetë ndjejnë diçka dhe shkojnë diçën, po është ndërgjegjësim dhe jo që ndodh vetëm gjatë tetorit apo tetorit rozë, është një ndërgjegjësim që është i vazhdueshëm dhe shumë i nevojshëm. Meqense depistimi nuk po na funksionon siç duhet të funksionojë. Jo, ne nuk e dim nëse po na funksionon, ne pa shifra nuk themi dot asgjë. Po, shumë e drejtë, I stand corrected. Nuk e dim po funksionon apo jo. Unë kam një pyetje për të dyja ju. Jemi në fund të, të bisedës, më vjen shumë keq, por që rrjetet sociale na diktojnë një hapësirë kohë të, të kufizuar. Çfarë ju motivon juve të, të dyjave në përditshmërinë tuaj? A nisim nga Kleida që e kemi online? Shumë gjëra. Nuk e di, dhe në kohë të ndryshme janë gjëra të ndryshme, le të themi. Tani të them familja duhet shumë klishe. Kjo gjëja po fakt është shumë e rëndësishme për mua. Nga ana tjetër kam një shoqë se tani po e kthejmë me pak më humor që më krahason me këto që lidhat me linjën dhe thotë ti vetë motivohesh, nuk ke nevojë për stimuj të jashtëm. Dhe në fakt gjithmonë kam dëshirë për të bërë gjëra të reja, për të provuar, për të tentuar, po sigurisht që janë gjëra të ndryshme në kohë të ndryshme do thoja që më motivojnë. Nuk kam diçka fikse që ky është qëllimi im edhe unë do ta bëj këtë gjë. Por nisem nga situata të ndryshme të cilat më prekin edhe më bëjnë të ecë sipara. Dilta, mua mund të më motivojnë të gjitha gjërat një herësh. Por kryesisht do thonë më motivon motivojnë ato gjërat e vogla që bën me dashuri edhe që të sjellë një kënaqësi, nuk është e thënë që të jetë një gjë e madhe, më motivon natyra, më motivojnë njerëzit që kanë përreth edhe që më falin shumë dashuri edhe buzëqeshje edhe më japin gjithmonë shumë optimizëm. Më motivon dielli, lulet, dhe më thënë gjëra që të kënë si në të përditshme, si gjëra të zakonshme dhe pa në një vlerë të veçantë, por realisht jeta është shumë e bukur, edhe kur ka shumë sfida, edhe kur ka shumë vështirësi, prap e gjen njeriu të bukurën aty, mes rrëmujës, mes zhurmës, mes stresit, mes ka gjithmonë, buzëqeshja e fëmijëve, dashuria që ata falin, rrocia e prindërve, partnerit, e motrës, vajtë, do më thonë, jeta është kaq e çmuar, dhe ndoshta vetëm në momentet e vështira ne arrim ta kuptojmë vërtet se sa e çmuar është, por thjesht duhet jemi të vëmendshëm që ti shohim ato sinjalet që marrim çdo ditë edhe ta shijojmë çdo moment, është shumë unik çdo moment, nuk vjen për së dyti. Është shumë e vërtetë.
Ju thatë që ju motivon, që është edhe lidhet shumë e pritin që unë kam më pas për ju. Çfarë këshilla keni për vajzat dhe gratë në, që na dëgjojnë? Një pjesë le të themi përgjigjes së mbarshme plotson këtë pyetje, po çfarë këshilla do të keni për to? A kleta ti si jo vetëm si onkologe, po edhe si grua? Tani ti po më pyet në drejtimin e diskriminimit gjinor. Jo, po të pyes për të dyja rolet që ke. Do të thënë nuk ideja është Matilda e mbyllja në kohë, më atësh jo momentin që unë edhe për gratë dhe për burrat të njëjtë këshillë do kisha. Realisht nëse ne do të arrinim ta bënim këtë gjë, do të ishte mjaftueshme për të qenë ekselent le të themi në çdo drejtim dhe për të ndjerë të vetë plotësuar. Dhe besoj ky unë nuk duhet ta prish sepse ishte aq e bukur ajo që tha Matilda sa ta realisht mendoj që të gjithë edhe këto vlente për këto që të mundojmë të jetojmë momentin edhe të shijojmë vërtet ato gjërat e vogla që kanë rëndësi për vërtetin në jetë. Po si onkologe, çfarë do këshilloje edhe burrave edhe grave sepse edhe burrat kanë raste të kancerit të gjirit. E para një herë që tani okay, tani po kthehem shumë serioz. E para gjë që unë dua t'ju them të gjithë njerëzve papërjashtim gjinor këtu është që të njohin trupin e tyre. Pra duhet ta njohin trupin e tyre mirë dhe çdo ndryshim i cili atyre ju jep një lloj shqetësimi ose përbrenda ndjen diçka se nuk po shkon, ata duhet mos ta neglizhojnë dhe ta flasin minimumi me një mjek. E dyta mund t'ja hapësh e pastaj vijojmë. Falni. Sa të presim Kleidën, kthehemi te Matilda. Çfarë do këshilloje ti grave dhe vajzave? Përveç asaj që ka Kleida, patjetër që duhet të jemi shumë të vëmendshëm ndaj sinjaleve që na jep trupi dhe mos të neglizhojmë që hëse nesër, hëse do shkoj ta shoh nesër se s'ka gjë se do kalojë ti atje. Mendoj që një gjë shumë e rëndësishme është që të mundohemi të luftojmë pak frikën që kemi nga e ardhmja, nga vdekja, nga gjërat e paplanifikuara. Shumë persona i kanë shumë specifike gjërat që presin nga e nesërmja dhe e kanë të pamundur, domethënë që të ecin përpara se nëse zbohet ashtu siç e kanë ata në mendje, ose kanë frikë që të marrin një hap apo të bëjnë kontrole apo qoftë edhe për nga aspekti karrierës, i ëndrave dhe atë. Mos keni frikë. Po se provuat asnjëherë nuk keni për ta kuptuar se çfarë do të thotë. Edhe ndoshta jeta është bërë për të provuar që të gjitha, nga më e mira tek më e keqja. Kështu që provojeni dhe pastaj vendosni se cila është më e mira për ju. Frika besoj që është një gjë që na pengon që të ecim përpara dhe të zhvillohemi si persona dhe të marrim më të mirën nga jeta. Kështu që është e vërtetë dhe frika sidomos kur bëhet fjalë për kancerin, që është ajo sëmundja që ne në Shqipëri akoma i themi sëmundja e keqe, vjen si pasojë e mosdijes, pra, nga panjohuritë që kemi për kancerin, e kemi frikë sepse kanceri nuk është më e njëjta sëmundje siç ka qenë 10 vite më përpara, 20 vite më parë, por më tepër akoma më herët se kaq. Kanceri po ndryshon nga viti në vit dhe ne vetë onkologët që merremi me kancerin, ne kemi të vështirë të kapim ritmin e trajtimeve të reja. Kështu që realisht frika është për të mposhtur me njohuri themun për sa i përket kësaj sëmundje. Kështu që nëse keni frikë nga diçka, mund të informoheni më shumë, sigurisht nga burime të sakta këtu. Dhe kjo mund të jetë një hap i parë për ta mposhtur frikën, por duke u kthyer edhe tek pyetja që lam pak më përpara, unë do të thoja që një tjetër komponent shumë i rëndësishëm për të këshilluar njerëz dhe për sa i përket kancerit është edhe njohja me riskun familjar që kanë. Vërtet kanceri nuk është shpesh një sëmundje e trashëguar gjenetikisht, por një sëmundje që ne trashëgojmë nga prindrit tanë. Në disa raste është dhe është mirë të dihet se cilat janë sëmundjet, të cilat ecin në familje, në mënyrë për të ditur dhe nga çfarë mund të mbrohesh. Dhe pastaj sigurisht pjesa tjetër është të merren në veten jo vetëm në aspektin fizik, por edhe në atë emocional. Pra prioriteti duhet të jetë gjithmonë
ai vetja, pasaj të gjithë të tjerë, sepse vetëm kështu kemi mundësi të japim edhe rëndësi në nënat. Kushtojmë vetes rëndësi, pasaj fëmijëve gjithë më radhë, sepse vetëm kështu mund të japim maksimumin për njerëzit e dashur. Dhe e them këtë gjë sepse shpeshherë tek pacientët tanë unë shoh një gjendje vetmohimi, vërtet vetmohimi, pra praktikisht ata janë gati të bëjnë çdo gjë për familjen e tyre, ndërkohë nga ana tjetër familja është gati të bëjë çdo gjë për ata dhe këtu bien ndesh qëllimet e tyre realisht, e kupton, se cili duhet doj veten më shumë si fillim, duhet kujdeset për veten dhe pastaj për gjithë të tjerët. Dhe tjetra e fundit këshill është të paktën për ato lloje kanceri, të cilat kemi mundësi t'i parandalojmë dhe diagnostikojmë në kohë, nuk duhet të neglizhojmë asnjëherë. Dhe kanceri i gjirit është një prej tyre. Pra kanceri i gjirit është një sëmundje e cila vërtet mund të diagnostikohet në kohë dhe mund të shërohet. Pra nuk po flasim për mundësi trajtimi po shërimi. Edhe di që tetori është vetëm për kancerin e gjirit, po më duhet ta them edhe këtë, sepse është një tjetër lloj kanceri i cili unë kam vënë re që po rritet me ritme shumë të frikshme në Shqipëri, sidomos në moshat e reja, është kanceri kolorektal dhe kjo vjen me shumë mundësi dhe për shkak të kequshqyerjes në vitet e fundit që po ndodh në Shqipëri. Dhe kolonoskopia. Kolonoskopia është një test i cili akoma më mirë se mamografia e bën punën e depistimit, pra diagnostikimit në kohë. Kështu që të gjithë papërjashtim burra apo gra nga mosha 45 vjeç duhet të kryejnë të paktën kolonoskopinë e parë. Kështu që unë këtë mesazh do ta japja patjetër sepse vërtet mund të shpëtohet ndonjë person që i cili ka dyshime dhe ka apo s'ka simptoma, pra duhet patjetër të kryej një baseline, një kolonoskopi, sepse këto janë teste që vërtet mund të shpëtojnë jetën dhe nuk duhen neglizhuar. Shumë drejt dhe mendoj që pavarësisht ti e the që pavarësisht se është tetori muaj i kancerit të gjirit, po unë dua edhe një herë të riktheksoj atë që the që për çdo sëmundje që mund të depistohet përpara se ajo të marrë terren, është një gjë shumë e mirë që ne të reagojmë dhe këtë e lidhim pastaj edhe me pjesën e familjes, si thënë, pacientët bëjnë shumë për familjen, familjarët bëjnë shumë dhe njeriu vetë duhet të jetë përgjegjës jo vetëm për veten e vet, më thënë bën edhe për të tjerë. Dhe është një cikël i cili vjen. Unë kam shkëputur një shprehje që thot Matilda në Instagramin e vet, thot njerëzit kur nuk duhen barazuar me sëmundjen dhe e drejtë. Dhe më pëlqen shumë. Sepse jemi shumë se sa thjesht sëmundja, pavarësisht se të pridhon nga shumë gjëra, ti prapë së prapë në tensim bëhesh një person që ke parimet e tua, ke ëndrat e tua, që okay, për një periudhë kohë mund të ngelen pezu, derisa ti të zgjidhësh problematikat shëndetësore, por nuk është vetëm sëmundja, sepse mund të ndodhi që të diagnostikohesh në një moshë kur ti e ke krijuar gja një background, një profesion, një pasion, një familje, një, pra ne bëjmë shumë se sa thjesht të qenurit pacient. Kështu që nuk duhet parë asnjëherë një person që është duke kaluar një vështirësi shëndetësore si thjesht një pacient, po thjesht se dikush që po kalon një vështirësi dhe duke i dhënë mbështetjen e duhur, do ta kalojë më lehtë dhe do rikthehet në mos 100% të paktën, do të rikthehet një normaliteti që mund të jetë i ri, po mund të jetë më i mirë se ai që kalon pas. Janë shumë më shumë njerëz në këtë mundje që ka. Dhe kjo lidhet me atë ndjenjen që po fiste pak më parë dhe Kleidia, ndjenja e turpit apo të fajit. Nuk e zgjedhim ne atë që na bie për pjesë, normalisht, kështu që nuk duhet kemi për asnjë gjë, sepse sëmundja mund të jetë pjesë e jetës së gjithë secilit, në mos këto lloj sëmundje, diçka tjetër që askush nuk e zgjat në fund fare. Kështu që shumë faleminderit Kleida që na u bashkove, është një faleminderit gjithashtu për këtë bisedë, është shumë e dashur. Ndurë shumë suksese. Faleminderit për prezantimin ime, sepse për mua realisht ka qenë një mbështetje vazhdueshme, një pikë referimi gjatë gjithë këtyre 3 viteve vështirësi. Kështu që të falenderoj shumë për gjithçka që ke bërë edhe për mua.
Nuk e arsye të më falenderosh dhe ti e di shumë mirë këtë gjë. është gjithmonë krejtësi të kesh një person aty të cilit i beson dhe e dëgjon me ëndje. On gjithmonë përgjigjet e mia për ty janë të pakursyera dhe pa pa ti e di shumë mirë se nuk di fare çfarë të them për këtë gjë Matilda, faleminderit për shpirtin kërkues dhe shpirtin luftues që ke, sepse normalisht janë frymëzim edhe për personat e tjerë, jo vetëm për pacientët, po edhe për kolegët, për njerëz të tjerë që do të përfitojnë vërtet shumë se gjërat nuk bëhen dot vet, Matilda, dhe realisht kemi nevojë për shumë njerëz të cilët duan të sjellin një ndryshim në Shqipëri dhe realisht të bëjnë diçka. Bëjnë diçka ashtu siç duhet. Dhe unë shpresoj vërtet shumë që sado pak sikur, nuk e di, pak fare të ketë depërtuar diku ndonjë fjalë dhe të nxisit dikë që ti bashkohet iniciativave të tilla, sepse vërtet Shqipëria ka nevojë shumë. Është Matilda, Kleida, unë për alam, se nuk jam mësuar me dy të ftuara ajo Kleida, edhe një shumë faleminderit dhe në këtë që po thoje, gjithmonë në merjetin do të jemi në kontakt me ty, sepse mbi gjithë ajo çfarë po bën është shumë interesante. Sjellja e studimeve klinike në Shqipëri dhe është në përfitim jo vetëm të pacientëve, jo vetëm të ju që jeni aktualisht mjek, por edhe të brezave të rinj, që zgjedhin apo jo mjekësinë dhe zgjidhin apo jo fushat të caktuara. Dhe duhet të them Matildës shumë faleminderit. Që u bashkove, për mua ishte shumë kënaqësi të kisha si bashkëfolse. Gjithashtu, edhe për mua ishte eksperienca e parë, shumë e këndshme, shumë e bukur, dhe urojmë që të kemi raste të tjera për të bashkuar. Unë mendoj se po. Faleminderit. Po na ndihni tani. Ndjes për orarin e vonë, po kishim problemet teknike që nuk na ndahen gjithmonë. Shumë faleminderit dhe dëgjuesve. Faleminderit, pafshim dhe pafshim.